Jeni miku i ngushtë i shqiptarve, keni ndihmuar për një kohë të gjatë çështjen shqiptare në Kongresin Amerikan. Po ashtu ke u thuar edhe në Kosovë, në Maltëzi. Cili është plani juaj që Kosova të antarësohet në organizmat ndërkombëtare? I want to see Kosovo. Dëshiroj ta shikoj Kosovën të bëhet antare Bashkimit Evropian, antare NATO-s dhe e Kombeve të Bashkuara dhe ne do të luftojmë që të sigurojmë që kjo të ndodhë. Dhe për ata që zbesojnë që do të ndodhë, këta janë të njëjtit që para shumë viteve zbesonin që pavarësia e Kosovës do të ndodhte. Dhe unë u thash se janë gabim, se do të kemi së shpejti një Kosovë të lirë dhe të pavarur, dhe e kemi tani. Kështu që populli i Kosovës do të arrijë antarësimin e Bashkimit Evropian, do të bëhet antare e NATO-s dhe e Kombeve të Bashkuara. Sonte në këtë mbrëmje ne kemi tre presidenta të Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë nga Ballkani. Cili është opinioni yt? Well, I think it's very good that the president of Macedonia came. Unë mendoj se është shumë mirë që presidenti i Maqedonisë erdhi dhe foli. Unë mendoj se është një vlerësim për komunitetin shqiptaro-amerikan, i cili është i fortë dhe ka shumë fuqi në qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Flet dhe ka marrëdhënie të mira me shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë dhe qeveria e Maqedonisë e di dhe e kupton këtë dhe prandaj ata janë sot këtu. Jam shumë impresionuar që presidenti i Maqedonisë erdhi këtu dhe shpresoj që kjo do të thotë që Maqedonia do të vazhdojë të ketë marrëdhënie të mira me Kosovën dhe shtetet e tjera në Ballkan. Macedonia will continue to have good relations with Kosovo and the other countries as well in the Balkans. Cili është sugjerimi juaj për komunitetin shqiptar në diasporë? First of all, the best help for Kosovo. Më e mirë për Kosovën është investimi në Kosovë. Kosovës i duhen të ardhurat dhe komuniteti shqiptar amerikan është kandidati më i mirë që ta bëj këtë. Po ashtu, ai ka në krah Shtetet e Bashkuara dhe kongresmenë si unë që jemi mbështetësit më të mëdhenj të Kosovës. Mendoj se komuniteti duhet të përfshihet politikisht dhe t'i tregojë njerëzve në Washington të kuptojnë se ku ata qëndrojnë. Jam shumë krenar që kam qenë i pari person në Kongres që ka bërë thirrje për pavarësinë e Kosovës. Kur e përmenda Kosovën 20 vite më parë në Kongres, shumica e kolegëve të mi nuk e dinin se ku ishte Kosova. Sot, të gjithë e dinate. Ishte pikërisht komuniteti shqiptaro-amerikan që më ndihmoi për këtë. Ju jini me Partinë Demokratike, por Zoti Diguardi, i cili është republikan, është kandidat për senator. Cili është opinioni juaj dhe a duhet komuniteti shqiptar të mbështetë Zotin Diguardi? Unë vetë jam demokrat dhe unë çdo herë mbështes demokratët dhe i them popullit që gjithmonë të votoj për demokratët nga poshtë lartë dhe kjo më përmbledh edhe mua. E di, por Diguardi e ka origjinë shqiptare. Të gjithë janë inteligjent dhe mund të krijojnë opinionin e vetë dhe të shikojnë çfarë mund të bëjnë. E di që Zoti Diguardi ka bërë punë të mira për komunitetin shqiptar dhe e respektoj për atë. Të gjithë duhet të krijojmë opinionin tonë dhe të shikojmë se si duhet të votojmë. And see how they want to vote. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you.